Edhe për masat parandaluse për koronavirusin apo për institucionet publike me grumbullim masiv njerëzish, ka dhe një mbledhje e cila po zhvillohet aktualisht në drejtorinë e përgjithshme të Bugje për të marrë një vendim nëse do të pezullohen deri në afatin e paracaktuar për 3 prill takimet e familjarëve me të burgosur për shmangur kështu një mundësi për të kaluar koronavirusin në ambientet e vuajtjes së dënimit, ambientet penitenciare apo ambientet e njëjtë ndryshe si IEVP. Por teksa këtu jemi me pamjen e drejtë për drejtë GJKO, gjykatës së posaçme kundër krimeve të korrupsionit, do të futemi në ambientet e brendshme të hollit pritës së gjykatës së kryeqytetit apo dhomës penale, aty ku ka dhe një masivitet apo prani të theksuar të qytetarëve të cilët vinë për procesin e tyre, ndoshta do të kemi edhe një komunikim me ta nëse dikush do pranoj të flasë nëse kanë mësuar për praninë e koronavirusit, si atë janë masat, po sa shikoni, këtu është një zonë e cila në vënd të maskës përdojnë një shalë. Po mundohem të pysë, mirë më gjithë zonë, se mba një shalë? Jemi me alergji. Jemi alergji. Mendirit, është me alergji. Arsen. Dërsa këtu është një tjetër pamje. Po? Pavarësisht se ne bëjmë punën dhe jemi në krye detyrës, po jemi të parë të cilët duhet të zbatojmë disa rregullat të cilat na janë bërë publike. Të lutem brenda mundësive do duhet të kujtoj që truajmë distancën. Kjo është pamja e sallës apo e hollit pritës të dhomës penale të kryeqytetit, ku mund, siç mund të shikoni, prania e njerëzve është mjaft e madhe, për qoftë në sekretari edhe në stolat e pritjes, por për sa i përket kushteve higjienës sanitare nuk ka një apo nuk ka asë një afishë, apo një njoftim se cilat janë masat që duhet ruen, dhe pse tashmë, si pas Ministrisë së Shëndetësisë dhe Organizatës Botërore, duhet ketë një distancë mes njerëzve prej 1 metër. Unë jam interesuar më herët pranë këshirit lartë gjysor, nëse do të ketë një vendim për të zhvilluar seanca apo praninë e familjarëve, apo për të kufizuar dhe për të marrë masa shtesë, jo vetëm në gjykatën e kryeqytetit, por në gjithë gjykatat e tjera të cilat kanë një masivitet apo një prani publiku, siç janë këto pamje të drejtë për drejta në këtë sallë. Tu është edhe një avokat, po mundohem të pys, vetëm një sekund. Zotë Sevgjini, keni dëgjuar për koronavirus? Kemi dëgjuar, po tjetër. Ju duket normale kjo prania kështu pas një masë? Jo, edhe këtu ka grumbullime të mëdha njerëzish, edhe qose do ketë masa për të tjerët, duhet ketë edhe për gjykatën, edhe që të merren masat mira, mos... E qartë. Ju vetë keni frikë personalisht? Nuk kam frikë. Ishte ky komunikimi parë edhe për treguar një pasqyrë dhe një lexim të çfarë ndodh në ambientet e gjykatave. Në pritje janë vendimi i drejtorisë Bugjeve për të pezulluar takimet, por gjithashtu dhe një vendim i Këshillit Lartë Gjyqësor se çfarë do të ndodhë me ambientet e gjykatave si institucione. Faleminderit Arsen.